eu, domnul Bușa de mele, de bani pe streaming, tu știi, am scris. Adică și cu ne poc cuti cutia tu. Ora, cuti druri. Sari. Ni 100, 200 mund ishin. Ero gjashmend. 2 katë. Po. Edhe me mëngeli si meraka. Okej. Mirë zotnia. Çfarë varrësh ishin? Fëmijë është rriturish. Mish. Kishe të më vend. Kishte të më vend, po të më vend dishin më thellë. Unë ne kemi qenë. I kanë dini më. Ja ky zotriu e ri foli atje se unë foli zotriu. Shumë mirë, faleminderit. A do vim? Shkojmë, ika ika. Ne kanë të vendin. Ne kanë të vendin. Ne kanë të vendin. Ne kanë të vendin.